Pa ndërshkueshmëria nuk është më një normë në Shqipëri, kështu deklaroi kryeministri Edi Rama në një intervistë të dhënë nga New Yorku për televizionin francez, duke komentuar për herë të parë dënimin e ishkrye prokurorit Adriatik Llalla. Fakti që ka njerëz nga pushtetet të forta që kanë dalë para gjykatave dhe janë dënuar flet vetë, po bëjmë një luftë të hapur kundër korrupsionit, po bëjmë një luftë të hapur për shtetin e së drejtës dhe dua të shtoj edhe luftën kundër trafikut të drogës. Pa ndëshkueshmëria nuk është më një normë në Shqipëri. Kryeministri kundërshtoi një kronikë të transmetuar nga televizioni francez, kur Shqipëria e cilësohej si një nga vendet më të varfra të Evropës, ndërsa zgjedhjet e 25 prillit përshkrueshin si të dhunshme dhe me shumë akuza me spalve. Së pari doja të thoja se nuk jemi ndër vendet më të varfra, jemi ndërmjet vendeve më pak të pasura dhe këtu ka një ndryshim, sepse kur ju flisni për një varfëri, kjo i jep teleshikuesve tuaj iden e një vendi të varfër në ndonjë kontinent të largët, ndërsa ne jemi ndër më pak të pasurit, por po esim për para. Së dyti, nuk patëm një fushat zgjedhore të dhunshme apo me fyrje, patëm zgjedhje me një pjesë marje shumë të madhe, rreth 80% e banorve rezident në Shqipëri, kjo besoj se flet vetë për pjesë marjen dhe për gjallërinë e demokracisë sonë. I pyetur nëse Shqipëria po përpiqet të fitojë favore nga Washingtoni me strehimin e përkohshëm të afganëve, kryeministri Rama tha se dyert për shtetasit afgan nuk u hapën me kërkesë të SBA. Ne s'ua hapëm derën me kërkesë të SBA-s, të qeverisë të SBA-s, e hapëm derën sa po na kontaktuan disa organizata humanitare dhe të drejtave të njeriut në SBA dhe thamë po. Ne kemi qenë afganët para 30 vjetëve dhe po të mos kishe qenë mikpritja italianëve dhe e të tjerëve, nuk të kishim mundur të dilnim nga ferri ynë, që nuk ishte një ferri talibanëve islamist, por ishte një ferri talibanëve të kuq. Për të gjitha këto, për ne, kjo është thjesht e natyrshme. Kryeministri i Shqipërisë foli edhe për krizën mes SBA dhe Francës për çështjen e nëndetësve, duke shprehur bindjen se ndërmjet presidentit Macron dhe presidentit të SBA Joe Biden ka aftësi për të dialoguar dhe për të zgjidhur krizën në mënyrë më miqësore.